disa tipe meshkuj shqiptar, të cilët unë nuk po i përgjithsoj, por që janë shumë fanatik, shumë xheloz dhe shumë përndjekës ndaj partnereve të tyre. Imagjinoni se çfarë ndodh kur ata duhet të mbrojnë të dashurat e shokëve të tyre. Të gjitha këto që unë përmenda, 10 fishohen ose jo, 100 fishohen, jo jo. Në rastin konkret, 1 milion fishohen. Shihni për kë bëhet fjalë. Hajde. Wow. Jam top top i farë, ha? Po ta shpjegoj unë më çka ke ti tani, jo. Të nisim me matematikën që në fillim edhe ta tregoj unë. Shif, mbaj këta dhe unë të ta zgjidh. 2x-i... Sa bën 2 plus 2? Po 4 pra. Ah, okej. Tani ne kemi vajtur të shumëzimi, ti po më thua plusin, akoma se mban më plusin. Okej, ha. 2x... Stop, asfalti, ti i vdek, ti e paraj sërëp! Ti e paraj sërëp, ti pa fush me lule o bosi! Se më sjaj, asfalt, mos rago, as ti sërë, se ta shaj fit i dek, pres flot! Pse e vesh si të tapicëri, Rolls Royce-i! Alo, artar hojsh, as i e zikat? Bosi ka lasi fratësi, porëp, dy vrasi tash. Shko të bledi fevziv, thuja dy vrasi të fresta. Po, por, i ketë fresta, s'ka dalë plumi, akoma ka pistoleta, moro, këtë bo! Sto, e! A thash, mos full, boj, sore! Po, ti, mor, s'pordjak i vogël. Hajde këtu silt, silt, hajde këtu rëp! Po, sysh, boj, rëp të motrat, e trahton papin, paka luj, javë, mor, rëp. Trahtoj? Po, qa po thua, mor, franci, nuk po e trahtojnë? Po, sa po bërë? Po, më kesh kuptojnë, kjo është shoku imi klasës dhe karu të më ndimoj në mësime. Të ndimoj mësime shoku klasët? Po, pse koti kanë shpik shosët e klasës? Pse duhet të mësosh një me shok dhe jo me shosje moj? Po, se... Duhet të vdisësh? Jo, po, sepse kjo është më i mirë i klasës, pra mërës. Saj të forme, ullë aty hecësash! Ullë, vegan! Shkur të visë! Vegan! Vegan njani! Vegan njani! Zeje vetë kush është, bravo! Budale! Veganaj! Ullëri, ullëri! Si shpëjtësore, o ti s'pa qëbëp! Unë quen Poni. Poni? Po ti më thritë si duash më thritë, s'ka problem. Që këdo këdhe muzikë populore, rëpë. Ha, rëpë, se ne visë kokët si budalë bërë. Hajtë për ullu. Po së për bërë i këtu ju, për pësi e afruar kërësumë bëj budale. Një zjuti, e? Rëpë të botat ka parë versi ideali zjuti, e? Po. Po, po, pa. Unë jam i miri klasës. Sa të folë, më rëpë, ti jam i miri klasës ti, rëpë. Dhe me thonë, kur jeti më i mirë i klasës, i bazino se janë tjerë klasë, janë super shëmtira, Frankensteina. Po jo, jo, unë jam i mirë në mësime, jo në bukurisë, e nga to. E, ti, mi mirë në bukurisë, e. Jem e mirë të mësime, a? Po. Caj të folë, moro. Për robë nuk e di, po, unë vetë jam që smart. Je smart, unë jam rejtës. Rejtës me lartë. E, ishte batu dhe sërë, po se ka apë, e, të vajlesht. Je zjuti, rëpë tasha? Po pëse më afro është ka shumër? Se më pëpisa erë në Versace, s'ti qëtu? Do bëjmi test, rëpë, pëse je... Ose ullu pra, ullu pa, ullu pa, ullu pa, shumë i shumë tut me t'pas afer, rëpë. Tash do bëjmi test pëse je zjuti, d'akor? Ti do bësh publikum me pages. Po. Duar tërki tjerë? Se duar të këti? Se duar të këti? Pikasu! Pikasu, pës duar të këti? Se do t'fus në Pokemon, rëpë! Fiti e parë, tup-tup, suspans, rëp të votat! Tup-tup, sa është raja 4-ore e të thënishit, gjigat, shpet, nëse se zetë do të putet dy gishta. Nënd. E zetë, rëp, bravo, rëp, bravo, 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 shumë bukur. Pyti e dytë, bosi. Po. Ta shi, do t'iki përlesh gishta, gjigat, dhe, borë vesh. Nëse kësaj nëntës ishtojmë dy gjashta, sa në dhërë fëtë botra? Bërë një stejni. Ullu, ullu sërë. Gabove, bëhet targaj bosit galasi, gjasht të gjasht.
Zigan. So, pyetja finale Zigan, ke shansin e jetës për të shpëtuar, dakord? A je gati rob të botat? Po. Nëse je gati do të thuash rob sepse e po, e shkrepe. E shat, shkrepe. Po vazhduaj ty e ti një shkrepe pistoletën. Sa kemë? A the shkrepe për ti? Po bra, po të shkrepe pyet e një pistoletën. Po bësh bar refleks, po kush të thot shkrepe, shkrepe, s'kam kohë për minutë. So. E bërë e cisi, rëmë? Ta bërë i bibilush i vogët cisi? Po! So, largohu nga kërike se përna lakë venit. Ta shi, pyte nga geografia. Po, thuaje. Ku e ke shtëpin, bosi? Në Durrës në lagjen 18. Ke 10 sekonda për ti, kërëm, se ta fshiva nga Google Maps-i! Në, vjen! E moj Silda! Po ti u lage, bosi? Si do kaloj unë ta një provim. O Silda, e dashur Silda, Franz Ferdinand Rottweiler III, si jam unë, kam studuar në Universitetin e Franz Leshit në New York. Masterin e kam bërë në Universitetin e Zok Leshit në Londër. Dhe kam eksperiencë, do ta jep bosi provimit, d'akord? Do me thënë unë, nesër në provim të kaloj? Si s'do kalosh për Zigante, sepse ti je e dashra papit. Papit e kam si vlarëm dhe do kalosh. Do shkosh në shkollë edhe do japësh profesorit. Profesor më kalo për gjithë shkollën. Dakor? Ua, ke, falim në disë. Skazë. So, mos mu vish mos si tapicëri rëtsërojsi. Hec tash, bdole! I'm going to manifest it!